Puna që bën inxhinierët vullnetar të Kosovës në inspektimin e shkollave dhe banesave në Shqipëri, po ju falenderohet zyrtarisht. Në holle e Ministrisë së Arsimit në Shqipëri, inxhinierët kosovarë ishin ftuar që të merrnin një certifikat mirënjohje dhe qëndronin bashkë në ndej. Ishte vetë ministra Besa Shahini ajo që ndante certifikatat e mirënjohjes. Ne, kur i hapëm edhe shkollat e fundit me 9 vjetor, ishte hera parë që morëm frymë pak zmalirshëm, sepse ne dinim që për shkollat cilat këshin marë okej nga inxhinierët vullnetarë që këshin arë nga Kosova, kishim gjithë vetbesimin e mundshëm që t'i themi edhe prindve se jeni në rregull, këtu mund t'i vendosim nxënës. Jem shumë falendëruese dhe donim vetëm ta bënim një fest vogël simbolike me i falendëru për gjithë punën, për organizimin, për profesionalizmin edhe për ndihmën e pa shpjegueshme që kanë dhënë për neve në kohën 2 javë të para të krizës së pastërmetit. Ndër organizatorët të këtij aksioni me logjistik ishte ndërmarrja publike banesore e Prishtinës. Për çka tregon edhe drejtuesi i saj, Dilon Pireva, se si ishte organizimi që u bë atë shpejt. Janë inxhinierët e parë që kanë rrinë Tiranë, inxhinierët e parë të shteteve përrethshëm, dhe ka fillu dhe me thonë puna që me këtë kalu që të fazën emergjente, për cilën ka pas shumë nevoj me të kalu sa ma shpejt. Nga inxhinierët pjesmarës, kjo mirënjohje vlerësoi te i mase dhe konsiderohet një shenjë që duhet ruajtur me fanatizëm. Ndihemi lehtësuar, edhe jam i ngazëlluar se kjo punë u kry me sukses. Është faza emergjente e cila u kry, u bë spontane, ishte një thirrje që e bani shashi dhe ne u përgjigjëm shumë shpejt. Po ndihem veten shumë mirë, shumë krenar për arsye se në shumë aspekte, domethënë të këtij aksioni që është ndërmarr janë trajtuar dhe kemi kalu. Edhe atë aspektin human njerëzor, atë elementarin parin, edhe aspektet profesionale, edhe takime me kolegë cilat ndoshta si kemi njoftë ose i kemi njoftë si kemi taku, edhe vetë shoqënim, edhe vetë, dhe më thanë, qenit e pjesë të një tërësie si qemi si popull, dhe më thanë, njeri u kur ka hëllë, i vetë i pari përgjigjet e për atë, kam qenë, jam i lumëtën që krahës shokve vlezërojë prej Kosove i shadhone pjesë i këti aksioni. Ky njëhet si një prej aksione më të mëdha vullnetarit të profesionistëve nga Kosova, që organizua nga asociacionet arkitektve, Komuna e Prishtinës, Ndërmarrja Publike Banesore dhe vullnetarë tjerë.